jam ty një kër klima e kanë ze. Ta shëm të ngre, n'kullum villës tre. Me thirë është të nëzon, kjo është kajlon. Tre Sanë është projekte më i ri nga Rime. A i përnëzun fletërës këti projekti muzikor. Konga ka jetë shumë mirë, ka pos klikimet ka jetë shumë mirë. Nuk jam e sanë që abedem veç klikimet a mojnë në dëgjua. Konga, komente ka pos mira, ka pos edhe shkia, ka pos... Abden, do të mi pritë edhe qkia, se që të të përmisujnë. A i përmen bashkëpuntore të kësaj këngë. Kongën e këmbo të Koko Muzik, këtu në Prishtinë të Noli Beats. Ato komplet e këmbo kongën, teksin e këmbo vetë, si ide e këmbo të vetë me bo. Edhe e këmbo, edhe klipin e ka bo Granit Sheqiri, të pjara e emrin. Është shumë i talentum, është një djallë te për i ri, ama shumë i talentum. Edhe idejnë në klipit e ka posë ajder dikun edhe ënë edhe këna bo bashkë edhe ka dollë klipit shumë najsë, më ka pëlqy, besa. Rimi pohëm faktin që një artist të kompletuar e bënë edhe imaginoata në shkrymin e teksteve. U mendoj që për me konë një reper, bëdën ose reper ka qapët dhe jënë, duke me posë tekstin e me shku vetë edhe normal tekstin edhe interpretimin me posë vetë, bëdën se ndjenë gjashtu, nëse se shkru vetë, për shumë në nasi artista për shumë, mund është me vrejtë se ka shku vetë, se nuk e ndjenë. A i flatë edhe për mundësine të bërit pjesë e një labele. Labela një artisti një mojnë shumë, bëllim fillim karierës, a bëdën, investojnë në të, po është shumë mirë për shumë për një artist, a i koke në dimesat për labele, për shumë s'ko një më meras, me vene ku me gjyru klipet, asë ka nevej me marë modelet që ka me gjyru klipet, po veç në studio ka punën edhe krym punën në studio edhe menageri meret me kitë punë. Unë besoj që shumë mirë, pëden, kush një label është shumë mirë. A ke pas ofertën, ose te a ke firë dikë nësë atë ka refuzurë? Për momentin s'kum pas oferta, edhe më refuzurë, s'ka ndodhë që më ka refuzurë, se edhe më vjen mërzi. Më më refuzurë, me të kam zë drejtë, a vetën. Së me kam një farë vetë besimi shumë malë se e di që një dërë ku më arritë, a më hosë kur, vesh 20 e dinë. Se e di për shumë farë kapacitetit kanë qërë në stratë, farë e kamë në, bëdën. A i ka dhe të preferuara në ti, kur pyetet për reperët femra. Melinda. Bëdën, dyqy që ka përmë një farë frime shumë forë, për Amerike, se bëdën edhe ka gjosë aja dhe me dhe e internacional, se e ka një farë slingu që ashtë, a bëdën edhe qaj është. Rimin zbulon se së shpeti vjen me projekte të reja, që do jenë të shoqëruara edhe me videoklip. Pianis, pianis, mja pligjerota, kjo po ma bën...